Ndërsa ndërkohë si pe reagimet ndërkombëtare, reagimi më i fortë paktën që un pash ka qenë ai i kryetarit të Komisionit për Politikë të Jashtme në Bundestagun Gjerman, Michael Roth, ka qenë gjithashtu edhe ministri i Gjermanisë për integrimet europiane dhe në fjalën e tij Roth tha që në rast se konfirmohet një lidhje vetme me sulmin dhe qeverisë së Serbisë, kjo do të thoshte praktikisht fundi i negociatave Serbi-BE. Si e pek, diçka tillë dhe çfarë ka bërë përshtypje nga reagimet e tjera? Pikrisht ju potencohet një mesazh të qartë politik të Berlinit zyrtar, por ishte një mesazh apo një reagim edhe më interesant i vetë Josep Borrellit, pra një person kontravers në politikën e Bashkimit Evropian, shefi politikës për siguri në Bashkimin Evropian, udhëhec i dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, i cili reagoi duke përqyer mesazhin e qartë që çdo veprim i ndërmarrur mbi infrastrukturën përkatëse është një akt terrorist. Pra, de facto, Serbia ndoshta se ka kalkuluar qartazi që të ketë një reagim të tillë, duke shpesuar në dëmtimin e raporteve mes Kosovës dhe faktorëve ndërkombëtarë, ka shpesuar që një akt i tillë do të kaloj pa u vrejtur apo pa u bë pompozë në kontekstin e diplomacisë përkatëse botërore, por një gjë tjetër ndryshoi, sepse edhe ambasadori ishte të Bashkuarit Amerikës në Kosovë, potencoi qartë se do të ambështesim institucionet e Kosovës për të gjetur kryesit e kësaj vepre. Njëkohësisht e çon mesazhin e qartë që ne mbështesim Kosovën dhe institucionet që të kthejnë legitimitet, të ofrojnë siguri për çdo qytetar në atë pjesë. Pra, kjo është ajo që nuk e ka pritur propaganda e Beogradit, sepse gjohë, ne kemi potencion në studion e juaj luftën hibride, pra, pra audiencen e shikuesve të juaj do duhet që të dëshifrohet që është e luftës hibride, pra çdo gjë mes paqes dhe luftës në mes është hibrid. Pra, veprimet përdoren strategji të ndryshme, taktika të ndryshme, teknika të ndryshme që një shtet i cili është në paqe të sillet drejt një konflikti të armatosur të brendshëm për të krijuar mundësi me pastaj si shteti i cili financon në pështet të ketë mundësin e realitës e qëllimit të caktuara. Një gjë e tillë tani më është e qartë, Serbia qëndron mbrapave sulmeve terroriste të bërë bi infrastrukturën kritike, dhe kjo do të argumentohet pas një hetimit i cilë është duke zhvilluar nga mekanizmat përkatëse. Dako, Drizan, se takon edhe, po themi, një kërkeset FSK-s për qënë e pranishme në veri është refuzuar nga KFOR-i. Si shpjegohet diçka e tillë apo një vendim për të mos eskaluar më shumë situatën? Si do ta interpretoje? Është një kërkesë e cila është legjitime në kontekstin juridik, sepse Këshilli i Sigurisë Kombëtare të Republikës Kosovës pas përmbyjes e takimit dhe ishin marrë disa vendime, ndër këto vendime ishin se policia ushtarake e forcës së sigurisë së Kosovës të involvohet në rrugën e infrastrukturës përkatëse dhe ishte bërë një kërkesë në drejtim të komandonit të KFOR-it, e cila kërkesë ishte refuzuar me arsyetimin që KFOR-i do të mbështet mekanizma të tjerë, qoftë edhe logjistik, po edhe me elemente të caktuara mbarësisht nga kërkesa që ata mund të kenë. Dhe në këtë periudhë nuk është e nevojshme fare të jetë involvuar fizikisht në pjesën veriore. Pra, ndoshta në kontekstin politik do të jetë goditje, sepse KFOR-i po interferon në elementet të caktuar që janë legjitime dhe legale dhe kushtetuese të Kosovës, por në anën tjetër ne do duhet ta kuptojmë pak më gjerë në kuptimin e asaj që KFOR-i operon si ushtri e Kosovës me mandat ndërkombëtar, dhe deri sa KFOR-i e mbështet mekanizmin civil, pra policinë e Kosovës dhe mekanizmet të tjerë
në ofrimin e logjistikës përkohëse dhe infrastrukturore bazuar nga nevoja dhe kërkesat që ata i kanë dhe mund të kenë. Atëherë ne jemi në orbitën e interesit nacional të Kosovës, pra nuk do duhet që të bëjmë pompozitet këtë çështje, sepse për të jetuar Kosova rrugtimin e saj, për të patur ushtrinë e saj, ishte një zhvillim që pas transformimit të FSK-s në forcë armatosura, pas planit gjithë përfshirës, pra ishte dhe startoj dhe datoj në 2013-2014, dhe fillojë të implementohet në 2018, me mandat dhe mision të ri, i cili mori nga ndryshimi ligjor në 2019, pra FSK-ja tani më është në fazën e saj përmbyllëse, dhe është mirë për operacionalitetin dhe qëndrueshmërinë për negocimin dhe mesazhin diplomatik ushtarak, që FSK-ja është mirë që nuk është involvuar në pjesën veriore, në këtë periudhë kohore, sepse nuk lëndohet dhe nuk përmbyllet dhe nuk tenohet plani i saj gjithë përfshirës i cili përmbyllet në 2028. Pra, derisa mekanizmi ndërkombëtar mbështet, FSK-ja do të vazhdojë dhe do duhet të vazhdojë rrugtimin e saj, drejt përmbyllet dhe kështu në momentin e caktuar në mungesë të infrastrukturës apo mbështetjes humane në teren, atëherë FSK-ja mund të inkuadrohet të kryej veprimet e caktuara operacionale në mbështetje të autoriteteve civile, por njëkohësisht në ofrimin e sigurisë nacionale dhe territoriale të Republikës së Kosovës në atë pjesë. Ego, Drizan, pam edhe pjesëtar të, po themi, këforit amerikan që patrullonin pikat kuvitare. Është kjo një masë e rritur e parametrave të sigurisë? Ju thatë që gjithsesi nuk mund vendoset prani sigurie në çdo centimetër të kufirit apo në zonat strategjike. Megjithatë, në elementin e ekspozimit të fuqisë amerikane të paralajmërimit amerikan, beson se do ndryshojë diçka? Patyshim si të shohim aktivitet edhe në teren, pra të forcës vizuale, ushtarake të Shteteve Bashkuara të Amerikës në kodet e komponentës së KFOR-it. Njëkohësisht mekanizma ndërkombëtare, pra ai ushtarak dhe ai civil, pra Oleksi, do të shtojnë aktivitetet e tyre në teren, në bashkërëndim edhe me policinë e Kosovës dhe mekanizma të të sigurisë. Pra, është mesazh i qartë, është mesazh tregues që çdo veprim i cili vije në drejtim të Kosovës do të ketë përmasa më të gjëra ndërkombëtare diplomatike, por që do duhet jemi të kujdesshëm sepse KFOR-i ka mandat vetëm për forcat të jashtme para ushtarake dhe asëse element për të ju kundërvu elementet civil. Pra, lufta hibride pikrisht këtë gjë e shfrytëzon, duke shfrytëzuar institucionet ushtarake të Serbisë, elementet ushtarak, po duke kamufluar si civil, do të jetë vështirë për KFOR-in të reagojë në rast se do të vijë ditë momentumi, prandaj do të angazhohet policia e Kosovës dhe Oleksit. Dhe ne në rast se do të angazhohemi në kuptimin e një ballafaçimi të mëshëm, do duhet jemi të kujdesshëm dhe të mëmëshëm se përballë neve do të janë të veshur me rroba civile, por asëtë nuk janë civil, po janë njerëz të cilët kanë provuar të caktuara ushtarake dhe janë pjesë e struktura përkohëse të cilët kanë këtë synim dhe këtë vëmë që ta marrin një territor të caktuar për nevojat e tyre shtetërore. Sa i përket elementit tjetër, i cili është më i rëndësishëm, është fakti që tani më faktorë ndërkombëtar do duhet ta kuptoj qartazi që Serbia nuk do të ndryshojë dhe nuk ka ndryshuar dhe çdo rrugtim i Serbisë drejt Bashkimit Evropian do të jetë një goditje dhe një fragilitet më i thellë i kontekstit të Ballkanit Perëndimor nga ndikimi i Serbisë përmes formave të caktuara ruse që të cilët operojnë në pjesën e Beogradit dorësor. Ngo, dhe një çështje të fundit, Drizan, se i takon, po themi, gjithë kësaj, pa reagime ndërkombëtare, por a mendon se do të ketë sanksione konkrete? Ne të duhet presim hetimet, rezultate hetimeve, më pastaj në kuadrë këti hetimi që të zhvillohet nga mekanizmi përkatës, rezultate, atër dhe përgjësia do tjetë ndaj personave individual, për një kështë ndaj shtetit të Serbisë, dhe më pastaj pa dyshim që legislatura e re e Bashkimit Evropian, për një kështë që administrata e re e presidenti Trump,
do të duhet që të nërmonin beprimet e konkrete në dërtim të aktereve të të ishin pjesë dhe e kishin beshtetur këtë beprim diverzant da instituciones të Republikës Kosovës dhe infrastrukturës kritike. E qërë, Drizan, shumë faleminderit që ishe me ne, urojmë të ketë një zbardhje sa më të shpejt totale të rastit, dhe urojmë që veriu i Kosovës në mbetet i sigur, normalisht me kontributin edhe të djemve tanë të sigurisë. Faleminderit shumë. Gjithat mirat. Mirë, do të shkojmë në publicitet, kthehemi vetëm pas pak.